Zemra dhe trupi i Sajmir Sulës do të prehen bashk pasi autoritetet spanjole kanë pranuar të akthen organin i të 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 rjut, që ndëru jet në një spital në Barcelon gati i tre vite më parë. Ministreja e Drecis njoftoj se procedura mund të përmbyllet më dymbë dhjetë korik në Barcelon në prani të familjarve të Sajmir Sulës dhe institucioneve zyrtare nga Shqipria dhe Spanja të përfshira në këtë qështje. Ky zhvillim paso një periud me padi nga anaj familjarve të të rjut dhe shkëmbim dokumentacioni mes dy vëndeve. Ministrija e Drecis thekson se për një periud të konsiderueshme, autoritetet spanyole nuk u përgjigjëm për këtë qështje. Ministrija e Drecis thot se në bashpunim me Prokurorinë e Përgjishme, Prokurorinë e Tiranës, Institutin e Mjekësis Ligjore, e me mbështetjene e ambasadës shqiptare në Madrid, kanë zhvilluar komunikime të vazhdueshme për të drejtat logistike të kësaj procedure. Nëse autoritetet spanyole do të jenë dakord, betet vetë marja e lejeve transit nga të gjitha shtetet ku do të kaloj automjeti, thuet në njëftimin e ministris. Sajmir Sula ndëroj jetë në maj të vitit 2020 në spitalin Dëlmar në Barcelon, ku kështë shkuar me simptoma të COVID-19, por ndëroj jetë, kur trupi u ria dhe ekspertët e mjekësis të gjore në Tiran zbuluan se mungon të zemra. Familjarët e të riut paracitën denoncim në Prokurorinë e Tiranës për trafikim organesh, ndërsa në vazhdimësi ka zhvilluar protesta në Shqipëri, Spanjë dhe institucionove të bashkimit Evropian në Bruxelles. Në protestën e fundit, Majlinda Sula, kërkoj testa dënëje për të siguruar se zemra që do të marri në dorzim është vërteti i vëllajtësaj.